Mirë, mirëkthyer në studio, do të flasim për sportin. Viti 2024 ka nisur në mënyrë pozitive për lojtarët e kombëtares shqiptare. Tre prej tyre kanë shënuar gol me skuadrat e tyre, i fundit Rej Manaj me një dopjet. Futbolistët e kombëtares shqiptare e kanë nisur në mënyrë më të mirë të mundshme vitin e ri 2024. Tre prej tyre kanë arritur të gjejnë golin, Myrto Uzuni, Armando Broja dhe Rej Manaj. Ky i fundit po shkëlqen në kampionatin turk, duke kaluar një super form, teksa skuadra e tij renditet në vendin e 10 në tabelën e klasifikimit. Të dielën Sivasspor poshtë i Kayserispor në transfer me rezultatin 1-3. 26-vjeçari Manaj luajti si titular, ndërsa do të ishte protagonist në minutat e fundit, ku shënoi dopjet në të 93-shin dhe 98-ën, teksa njëri prej tyre u shënua me 11 metrash. Kjo ishte fitoria e 6 për Sivasspor, e cila renditet në vendin e 10 me 24 pikë. Më herët gol shënoi Armando Broja në kupë ndaj Preston, ndërsa u vlerësua maksimalisht nga trajneri Pochettino, i cili e konsideroi ndër lojtarët më të talentuar në Evropë. Myrto Uzuni po ashtu e nisi mbar 2024 me Granadën, që mori fitoren 2-0 ndaj Cadiz, ku goli i parë erdhi nga Beratasi. Titular me ekipet e tyre luajtën dhe të tjerë futbollistë kuq Ezisi, Strakosha, Ismaili, Gjimshiti, Balliu dhe Ramadani. Pochettino, trajneri i Chelsea, ka vlerësuar Armando Broja si një nga sulmuesit e rinj më premtues në Europë, pasi goli i tij ndihmoi Chelsea të fitonte 4-0 në raundin e tretë ndaj Preston. 22-vjeçari nisi në vend të Jackson, i cili është larguar në Kupën e Kombeve të Afrikës dhe shënoi golin e hapjes së ekipit të tij në fillim të pjesës së dytë në Stamford Bridge. Pochettino vlerësoi kontributin e Brojës, i cili u rikthye në stërvitje në shtator pas 9 muajsh jashtë për shkak të një dëmtimi dhe la të kuptohet se ka më shumë për të ardhur nga sulmuesi shqiptar. Ishte e vërtet e rëndësishme për të, duhet të jemi sinqert, ai duhet të përdor këtë lloj loje për të shënuar, për të ndjer rrjetën dhe për të përmirësuar. Përmirësohet jo vetëm në formën e tij fizike, por edhe në gjuhën e trupit. Ai duhet të rritet dhe të ecë përpara, ai duhet të buzëqesh më shumë dhe të jetë më pozitiv. Potenciali është i mahnitshëm. Po flasim për një nga sulmuesit e rinj në Angli dhe në Europë me më shumë potencial, por problemi tani është se ai duhet të shtyj veten dhe ne do të përpiqemi ta ndihmojmë të kuptojë se kur nuk është e mjaftueshme. Ai ishte gati një vit larg dhe sigurisht që tani duhet kohë. Nuk është e lehtë për të performojë dhe të jetë në nivelin që presim. Pritshmëritë tona janë të mëdha dhe ne besojmë vërtet tek ai. Ne do ta shtyjmë ato të përmirësohet të çdo ditë. I thash buzqesh, gjithmonë bëjmë shaka se si ai ka nevojë të buzqesh, të qesh, të vendos brenda vetës më shumë energji të mirë dhe të jetë më i lumtur. Një djalë i lumtur u shpreh Pochettino pas ndeshjes. Një episod jo i këndshëm ndodhi në fund të takimit të Cesena Olbia në serinë C të Italisë, ku babai Christian Spendi u fut në fush dhe e goditi me grusht portierin kundërshtar. Sipas mediave italiane, reagimi erdhi pasi ai dëmtoi të birin në fushën e lojës. Christian Spendi është futbollist i kombëtares Shpresa. Do flasim për këto dhe zhvillime të tjera nga sporti. Me mua në studio janë kolegët Emile Djalili dhe Enrico Gabaj. Mirë se erdhët. Ndërkohë që do kem në lidhje të drejtë për drejtë nga Kosova dhe gazetarin Jon Ajeti. Jon, përshëndetje. Një vit të mbar, me që është e takimi ju një parë për këtë vit. Gëzuar, Joni. Gëzuar edhe vit i mbar. Mirë. Gjithashtu. Po e nis me këtë të fundit. A ka më të bërëndësi, besoj. Kush ka më shumë të përrëndësi? Fakti që Shqiptari e tregon veten edhe për te i kufive. Më thuaj që je nga Shqipëria, pa më thuaj që je nga Shqipëria. Shumë e gabuar, do më thënë, ndoshta babai ka pritshmëri shumë të lartë atë i biri edhe pretendon që i biri mund tjetë ylli së ardhmes në futbol, por këto lloj veprimesh penalizojnë të birin, por ja ulin totalisht atë figurën, le të themi, që ka ndërtuar deri më tani ai në fushën e futbollit. Pra një baba, se di, prepotent, i cili tenton që të rregulloj gjërat që ndodhin në fush, me pjesëmarrjen e tij në fush, domethënë duket e tepërt që ai të futet në fush edhe mbi të gjitha me gestin që ka bërë për mua do të përjashtohet për jetë nga Enrico, çfarë ndodhi mes Spendit dhe portierit që sodi këtë reagim të babait? Ishte ato përplasjet e zakonshme që ne shohim gjithmonë në futboll, kishte diçka më shumë. Ka një detaj interesant sepse në duke parë dhe mediat e ndryshme, apo edhe transmetuesit e ndeshjes, kur hyni më pas, shikonim se fix qëfar kishte ndodhur, janë prerë gjitha ato momente. Por,
duke parë që gjithçka ka ndodhur brenda fushës së lojës dhe gjatë një ndeshje, edhe sikur, nuk e di, të plas grushti mes lojtarëve që ndrojnë brenda tyre. Nuk mund të hyjë një huaj, një jashtëm që nuk ka asnjë lidhje me sportin, pavarësisht se është prindi një fëmijë, më tregon fiks këto momentet kur në futbollin në Shqipëri, jo e them realisht, ke një 50 prindër aty, nuk e di nga shfaqen, tribunat janë bosh, por sa fillon një përplasje mes lojtarëve, futen aty dhe kthehen në arenë boksi. Ajo ishte pamja më e turpshme dhe unë uroj që të ketë një dënim për atë çka ka ndodhur dhe duhet të ketë, duhet merren masa nga ndaj personi në fjalë, pavarësisht e them me keqardhje këtë gjë, por bëhet një shembull më pas. Një moment tjetër do të ketë djali i tij përplasje me një futbollist, do hyn ata italianët ta godasin me grusht. Qoftë edhe sikur të ketë një përplasje më tepër se sporti, po flitet mes dy futbollistëve. Futbolli ka përplasje të tilla me Esmeralda. Ne jemi popull që i personalizojmë gjërat Esmeralda, pra i konsiderojmë tonat, edhe pse jemi pjesëmarrës në aktivitete të tilla, na duket sikur janë tonat. Edhe tendenca për t'i rregulluar kur nuk na ecën ajo në të cilën ne synojmë, është gjithmonë mënyra agresive për t'i zgjidhur. Për mua është totalisht e gabuar mbi të gjitha një babai i cili i ka rritur fëmijët jashtë me shumë mundim ndoshta, sepse Cristian Shpendi ka edhe një vëlla tjetër që luan po dhaj futboll. Luan tek Empoli. Dhe të gjesh, domethënë formën për ta zgjidhur në këtë mënyrë për mua është jo e turpshme, por tregon që ndoshta ai le të themi si ka lënë dot pas sa do të kaluar edhe ti në botën e futbollit. Është mësuar ndoshta në Shqipëri, por nuk ka vërtet skuq në Itali kjo dhe do dënoi të dy fëmijët për mendimin tim. Dhe kjo nuk është normale. Babai, okay, le të dënohet, por duke parë sepse dhe ai presioni mediatik dhe i tifozëve. Dhe vetë më vjen keq që Çeza na vënë kishte bërë shumë i keq. Skuadra italiane vetë nuk kishte bërë asnjë reagim, madje as ekipi kundërshtar. Dhe kjo është më e turpshme. Bëj reagimin sepse le të jetë lojtari yt, le të jetë prindi i tij, duhet të ketë një masë të madhe. E kuptoj. Joni, e ke parë këtë rastin? Unë pa tjetër e kështë përndohë dhe në rjetën tim social në Facebook edhe kam bërë përsta një farbëj të arkonës me të këtën që në shqiptarët e duham përksin apo edhe partët parqarët në konskurtet me kontakt. Definitivisht në gjest as pak mirë për më po, për edhe as pak njërzor. Me sa kam lezu, ky frustrimi babait të futbollistit Shpendi ka ardhur pas një përplasje që ka pasur përkirja apo dhe ndërhyrje që ka pasur tek futbollisti apo tek djali i tij. Gjithsesi kjo nuk është mënyrë se si duhet me qërru vesapet një prind i një futbollisti edhe është shambull të e për i kesh, sidomos do të ketë shumë pasoja besoj për që do të dy futbollistët në aspektin e i marshë, pasi me të vërtet një pa me kishë, sepse ka po gjirën e botës, kjo vetë gjithë andej, duke është këndarë dhe, si me thonë edhe është bërë një farë meme në botën e futbolit, kjo reagim, agim, ani pëse është edhe kategoria serie së, definitivisht një veprim që duhet dënuar pa diskutim edhe, më që ditë amja shumë, po bajtona edhe me të shokët, kolegëve të mi, ndoshtë amjen edhe pak që ditë, duke ditur që bën jetë në Itali, janë rritur edhe fëmijët e tij në Itali për të bërë një gjest të tillë, por duket që ende ajo gjak të thjesht i bardhë i ka mbetur edhe në Itali duke menduar se ndoshta është në fushat shqiptare, por për të mos e krahasu kështu, kjo është pa mjekeshe në cilën do fush, po të kishte ndodhur edhe që një prind shkoj edhe të sulmoj një futbollist, siç e tha edhe Enrico paramendoj kishte ndodhur e kundërta, një prind i një futbollisti të godiste për shembull Cristian Shpendi apo një tjetër, kështu që për këtë vikend ndoshta edhe për këtë fillim të vitit jemi në këto lista të zeza që i përket një veprimi të një shqiptari në futboll. Vetëm një, lajmi keq mbaroi këtu, kthehemi se ne jemi në faqet e para edhe për lajme të mira. Do të tremë futbollistët e tjerë, nuk do i marrin dot topin se mos i vjen babai në mbrapa ta godas. Mos t'e marrin. Kështu bënim ne kur kemi qenë futboll, unë e le dot pak, kur ishte ndonjë që kishte gjithë familjen aty, në Elinim t'na kalonte se s'ke çfarë, do të rrai në fush. Mirë, kalojmë tek Enrico ka një gjë ndryshe, mase përmendë futbollin e Lazës për shembull, nëse një fëmijë kishte topin, atër në momentin që ai humbis të lojën e merte topën edhe shkën të në shpet. Në varë përshë në hejnë. Zgjidhje pashtë.
Po, se na kujtove ato filmin Tomka dhe shokët e mi. Tobi është imi penalti në gjuaj vet. Mirë, flasim për lajme, lajme të mira. Po e nis me Rej Manajn, sepse Enrico e kap shumë për zemër, po e nis me të. Rej Manaj vazhdon të shkëlqej. Duhet jetë, por, nëse zgaboj goli 8 i Manajt, por ajo që më bën përshtypje vetëm pak. Ajo që më bën përshtypje mbas çdo goli dhe performancë të mirë të Rej Manajt nëpër gazetat sportive apo nëpër portale, vazhdon brapa i dërgon një SMS Silvinjës. Më shumë se kaq, po sepse nuk ka qenë asnjëri mbledhur nga Silvinjo, mos gaboj. Kështu që performanca e tij këto ndeshje ka qenë për t'u admiruar. Nëse do të flasim hapur, është lojtari i cili po ka paraqitjen më të mirë nga shqiptarët në Europë, domethënë. Duke hequr këtu Zhegrovën, që është as për momentin. Do po, nuk, nuk, po e, duhet të jemi në vëmendje. Por mënyrën se si i shënon golat, qofshin me penalti apo mënyrën se si luan me ekipin cilin përfaqëson, më ka bërë dhe mua goxha, le të themi, deri diku më ka dhënë çik më shumë fokus kundrejt kampionatit turk. Ai e nisi si një lojtar i mirë dhe shumë premtues. Këtu doja të dilja. Pati një këtu doja të dilja. Pra Rej Manaj ka qenë ai broja i sotëm. Pa. Rej Manaj dikur është broja i sotëm, madje luante në një ekip shumë më të mirë se Chelsea, shumë me më shumë histori se Chelsea. Pra luante te Interi, doli nga Interi. Një lojtar i cili pritshmëritë për të ishin shumë të mëdha, normalisht ka qenë një lojtar pyk, si e quajnë në botën e futbollit, sulmues race, shënonte, ka shënuar edhe me kombëtarin shqiptar të futbollit i fort, por ndonjëherë Esmeralda është pak e vështirë të menaxhosh famën, parat, suksesin, gjithçka. Mbi të gjitha kur ti je, le të themi, lojtari i parë mbas shumë vitesh se ka pasur lojtarë që kanë luajtur edhe te Juve vite më parë shqiptar, po lojtari i parë shqiptar pas shumë vitesh i cili prodhohesh nga një ekip i madh dhe lançohesh te ai ekip. Pra Rej Manaj pati fatin të prodhohej nga Interi, të luante te Interi. Rej Manaj ka shkuar te Barcelona, domethënë karriera e tij është shumë e pasur se shumë futbollistë sot që pretendojnë se janë shumë më të mëdhenj. Pati një rënje goxha të madhe, le të themi, por tani rikthimi duket sikur e ka pjekur deri diku, është rritur në moshë. Edhe mendoj që është momenti i tij. Se me moshë është edhe e vështirë të administrosh fat. Absolutisht. Më i ri administron më vështirë. Është momentin më të mirë ti. Unë pata fatin ta shikoja ndeshjen. Dhe ishte një lojtar i cili në çdo moment luftonte për topin. Pra lojtar i cili luan futboll. Ndryshe nga ndeshja që bëri broja me Prestonin. Ndoshta ju do të dilni prapë tek përfundimi që unë sulmoj, unë jam kundër, po unë jam me këtë ide Esmeralda, që në momentin që një futbollist ka këtë lloj potenciali, është një lloj si të themi në një garë me makina, ti ke makinën më të shpejtë mundshme dhe ti rendidhesh i shtati, do të thotë që piloti po dështon, jo makina. Mirë, pra mirë. Tani nëse morëm sepse vetë e bëre krahasimin me Rej Manajn. Pra, një futbollist mund të ketë edhe ato luhatjet, ulje ngritjet, por nuk do të thotë që nuk është një futbollist i madh dhe mund të rikthehet sërish tek madhështia e tij. Dhe ndoshta ky është momenti i brojës për të rikthyer tek momenti i tij. Forma e tij më e mirë. Okej, jam dakord. Edhe dëmtimet, jam totalisht dakord. Pochettino atë tha. Unë duhet ndalem tek fjalët e Pochettinos. Nëse më lejon Enrico. Pochettino ishte shumë i saktë. Të lutem. Ai tha, duhet t'i japim kohë, ta qeni dëmtuar, të kthehet në formën e tij. Pra nuk e ka në asnjë moment që ai është në formën e tij më të mirë për t'i dhënë 90 minuta apo. A mundem të shpjegoj vetëm disa nga fjalët e Pochettinos, çfarë munda unë të heq nga ato, nga ai tok fjalçi? Në çdo fjali nisëse Pochettino thoshte, duhet të. Ai duhet të. Po pra. Ai duhet të. Pra, duhet të qesh ato çfarë them unë? Ato çfarë them unë? Më i lumtur. I them duke marrë parasysh faktin që ky lojtar ka këtë lloj potenciali, pra ka një potencial shumë të madh, por të pashfrytzuar dhe të keq menaxhuar. Dhe Pochettino në çdo fjalë që thoshte për brojën ishte ai duhet të. Ai duhet të. Pra duhet të bëj diçka për të arritur këtu.
Nëse ai rri mirë, në këtë fazë, por kishte edhe një gjë që nuk tha duhet të. Ai tha është i riu më premtues në Europë. Po, pra është i ka potencial, i ka kapacitete. Të lutem, këtë deklaratë Pochettino nuk e bëri deri në momentin. Mund të mos largohet. Të lutem, Esmeralda. Këtë deklaratë Pochettino nuk e bëri deri në momentin që Nicolas Jackson, sulmuesi i parë i Chelsea-t, shkoi në Afrikë për të luajtur në kupën e kombeve të Afrikës. Tani që ai nuk ka më sulmues, normalisht që morali i sulmuesve të tij duhet të jetë shumë i lartë dhe mbështetja e trajnerit absolutisht që duhet të jetë. Edhe në momentet e tij të vështira. Por në mesazhin që ai dërgonte dhe fliste për Brojen, pra ai thoshte atë çfarë un kam thënë deri më sot. Potenciali nuk i mungon, është një lojtar me të ardhme, është shumë i mirë dhe unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë për cilësitë që ka. Por nuk i shfrytëzon. Broja nuk i shfrytëzon mundësit. Broja, edhe në ndeshjen me Prestonin, unë do dalë në përfundimin, ky është mendimi im normalisht, unë dalë në përfundimin që Broja është më mirë të shkoj të luaj në kategorinë e dytë angleze dhe të rritet gradualisht dhe të marri këtë formën që e kërkon dhe Pochettino, të ketë më pak presion dhe të ketë më shumë mundësi për të shënuar, sepse duhet të theksojmë faktin që ekipit që i shënoi është një ekip i kategorisë së dytë mesatar. Mesatar, ekipi që shënoi Broja është një ekip i kategorisë së dytë mesatar. Tani nuk krahasohet me Chelsea. Sa është ekipi i Prestonit të shënuar? Nëse zotëria jam fjalë, do që të vazhdoi në këtë pasur dhe ekipe tjera. Do që të vazhdoi në këtë rrugë dhe të katapultohet tek ato yjet e botës dhe të jetë ai lojtari për cilin flet vërtet Pochettino, duhet të punojë jashtëzakonisht shumë. Për të dy, Reimana dhe Brojen. Për Mana e s'kam asnjë koment, është lojtar që për mua brilliant. Të gjithë ata tifoz futbollit kujtojnë vetëm kur shënon gol. Më vjen shumë mirë që ishte nga një lojtar pas skuadër që nëse nuk shënon gol, pse do kujtohem se po, sepse po futbolli po ju kujtoheni për ca lojtar që kanë 10 muaj pa shënuar, apo tani s'keni si justifikoheni që diskutoni për Mana. Gjithsesi, për të dhjuar analizën time kur ishte tek Watford, shënoi vetëm një gol. U largua si një lojtar që mund të themi dështoi me plot kuptimin e fjalës. Më vjen mirë që u rikthye. E përmendi pak Ledio, ka luajtur tek Barcelona së vitej me Messi, e kupton çfarë lojtari? Nuk e di nëse kemi pas ndonjë lojtar tjetër që e ka prekur Messin nga qafër. Është diçka. E di pse Aslani luan tek kombëtare shqiptare, sepse stërvitet me kampion, po stërvitesh me Messin, sikur një javë kupton se çfarë është futbolli. Për mua duhet t'i jepim mundësia, unë dua që të qëndrojë në Evropë dhe kam i bindi që pse jo të mund të kthehet në një kampionat, besoj në ligat kryesore, ndoshta në Spanjë aty ku ka pasur bisedime edhe përpara se të humbiste formën, natyrisht jo tek një nivel si Barcelona, por jam shumë i lumtur për atë që po bën dhe meriton një thirrje. Duke parë gjithë ata lojtarë në anën tjetër që nuk po shënojnë dhe në një farë mënyrë kanë bërë atë hijen e tyre dhe vinë kombëtare, besoj se po i komplikohet pak jeta Silvinios në po, Silvinios do në një lloj forme Silvinio do që lojtarët performojnë sa më mirë që të ketë alternativa pastaj. Ka pasur në tefterin e tij drejtë, okay, po ai në intervistat që ka pasur në intervistat që ka dhënë ai ka lënë do më thënë të hapur mundësim për thirrjen e lojtarëve të rinj si pas performancës së tyre deri në maj. Kështu që një ndër ta kandidatët potencial për të thritur në kombëtare për mendimin tim është Reimanaj, sepse po bën më mirë nga gjithë sulmuesit shqiptarë sot në Europë. Kë mund të zëvëndësonte ai në... Po ndoshta Dakun mund të zëvëndësonte, sepse nuk ka bërë mirë fare. Absolutisht, Daku ka shënuar vetëm një gol, mos të gaboj që nga nëntori apo nga tetori. Ka vetëm një gol shënuar. Ka pak minuta në këmbë, kështu që ky luan 90 minuta. Shënon do pjet, është lojtari me më shumë gola i skuadrës. Jo ne. Kështu që altruist, kjo është interesante. Reimana e Broja. Jeta Silvini. Kësoj përket, kësoj. Agim Ademi. Mos e prekat. Po me kolegët e mi do të ketë problem. Ademi vjen ke Zhigrova më vonë. Një kokdhimbje e lezeshme do të jetë për Silvinin, besoj. Kur pa mundësi të zgjell përlesë të domos të pjesës të sulmit që me pasa më shumë opcione. Një super punë me Rej Manaj, është në top 5 të realizatorit në kampionatin e të qizë, është edhe realizatorit me një i ekipit të ti, pashë dhe përmjedit e kësa këdeshe, do dhe dhe nëzjeri vetë penaltin, shënëj në momentet fundit të ndeshjes, pra ka gjithë forma, po vësej kampionatit turk është regun, një rrugë kogja e mirë për shumë futbolistë shqiptarë duke pasë ndartu të Kosovës dhe të Shqipërisë, si një kam
atë potencial mundën me gjithë vetën edhe ndoshta transferu si një lloj trampoline për dhe një kampionat tjetër. Sa i përket Brojës, Edioni po vazhdon jetë kritika për të që në shumë aspekte për bajtu, sepse është rritur është për hajtë. E ka marrë vesh që gjithë fjallët e tia i shkojnë Brojës, vetëm pak, i shkojnë Brojës dhe këto e bën vetëm që ta motivojë edhe më shumë. Nuk e jo, ka jo, një pyetje kam, e pendesh me Prestonin? Ishte lojtari më i dobët në fush. Me sinqeritet, ishte lojtari më i dobët në fush. Ishte 7 pikca, ishte e vlerësimi për të tjerë. Lojtari më i dobët në fush, komentatori gjatë momentit të shënimit të golit tha, tani tha kuptova që qen nga loj Armando Broja. E ke të regjistruar. Tani e kuptova dha që qen nga loj Armando Broja. Por komentatorit nuk është se i besohet çdo gjë që thotë se e ka me të drejtë, se komentatori është edhe në riko edhe mund të ketë inat dhe ja. Prandaj ta thash. Jo, un jam profesionist. Në kup luajti edhe Zhegrova. Në kup luajti. Ja, pra, pikë do kalojmë te Zhegrova, të mbaroj pak Jonin me komentet e tij. Okej. Po Joni Broja. Mua çka po mlen shumë për shtypje. Ka problem për shumë përshtypje përveç Brojës, është Mirto Uzuni, i cili ndoshta nuk po e merr edhe atë meritën në media në farkume, por është duke u futur në mesin e golashënuesve më të mirë të skuadrës Granadës, madje është Granadës. Sepse nuk e merr dot Joni se në kontaren ton, domethënë për fatkeqësisht, domethënë nuk e di se çfarë i ka ndodhur, por nuk ka arritur të tregoj potencialin që ka te Granada. Gjithë gola baraz me. Pati një rënje në krahasim me sezonin e kaluar edhe pritshmëritë për të ishin aq të larta sa që menduan që çdo sezon ai do shënonte nga 20 e kusur gola. Tani se ne me gjithë respektin që kemi për çdo njërin që luan jashtë, ne shohim këta që do shkojnë në Gjermani. Sigurisht do të jetë shumë e vështirë, sigurisht të tash do të jetë edhe motivimi më i lartë futbollistave në ligat e tyre për vitin 2024 për këto 4 muaj që mbetën për pjesën pranverore siç njihet në kampionat. Kështu që ndoshta baza do të dihet, por te kjo pjesa sulmuese me të vërtetë mendoj që ka më qenë një sfidë shumë e madhe mi për zgjedh lojtarët në aspektin ofanziv nëse vazhdojnë kështu. Natyrisht që do të jetë shumë e vështirë që të gjithë mbajnë këtë formë qyshe kanë filluar vitin 2024, por si që thashë në fillim do të jetë një kokëdhimbje e lëndshme. Më kujtoi Luis Felipe Scolari ndikur ishte trajneri i Brazilit edhe ishte ndoshta Brazili më i miri të gjitha kohërave, të paktën në 30 viteve të fundit. Edhe tha, cili është problemi me këtë ekip? Tha, nuk arrim ta kuptojmë, tha, ku e ke problemi me këtë ekip? Unë s'kam asnjë problem tha me këtë ekip. Problemi vetëm është ta që s'di këtë fusë, s'di këtë hishtë, e ke përësisht. Në më dhënë kishtë ai shumë alternativa sa që e kishtë të pa mundur. Edhe kjo është i lajmi madh për komentarën tonë, se nuk është se na ka ndodhur. Absolutisht, absolutisht. Ose s'na ka ndodhur ndonjëherë. Kush përse të gjithë në fond. Ka Leshi nuk me rrogën, Egnatia thotë se do vi ke ne, çfarë po pse ka shpejt si Kalleshi këtu në Shqipëri rrin nga 4 muaj pa marrë rrogën, nuk 3 muaj 2 3 muaj kishte Cikalleshi pa marrë rrogën, 4 muaj kishte portierin, do të thotë 3 muaj kishte. Do të thënë neve i ngjajmë. Neve i ngjajmë në çdo gjë me turqit, ha? Rroga është sekret, nuk tregohet, po. Pak merr Cikalleshi, pak. Pak paguhet, nuk paguhet shumë. Po te Egnatia mund të përmendet. Egnatia ka rrogat si skuadra. Ti thua që do vite Egnatia Cikalleshi, kërkohet nga Egnatia. Mundet dot ta paguaj Egnatia Cikalleshin, po gjithsesi. Shiko, varet sa kërkon, deri në, unë them se deri në 15.000 euro në muaj Egnatia i paguan. Po jo, më Cikalleshin merr 5400. Diku te 500. Po kampionati turk, domethën, mi që kemi atje që luajnë Esmeralda ka një rrog 30 deri në 40.000 euro në muaj. Pikërisht. Në se kursem për një vit dhe nuk harxhon asnjë lek, mund të bëjmë diku tek mund të bësh pushime në Vlorë. Me 500.000 euro mund të marr një Lamborghini. Dhe mund të ulim pak gjatë. Pushime në Vlorë ka dalë se do më shumë. Po që vetëm çadrën e kanë, sa shkoi 1.000 euro shkoi çadra në ver. Tani varet ku e do, po e desh e buzdetit. Tani ai në buzdetit edhe buzdetit edhe tani buk me domate sigur nuk ndodh pak në Vlorë, megjithëse shumë e bukur për ndodhur. Gjithsesi, flasim më mirë për futbollin se Vlorën e kanë masakruar. Me shpresën që lojtarët e kombëtarës do të jenë mirë deri kur të vi momenti. Deri tani po flasim për këto që le të themi janë ose gëzojnë formë të mirë. Një ndërta që unë do jepja goxha nota të mira edhe pse u mund 3-0, unë ndoqja ndeshjen Milan Empoli dje. Ishte një ndër lojtarët më të mirë në mbrojtjen e Empoli dje Ismaili. Edhe rikthimi i tij është shenjë mirë sepse po rikthehet pas një dëmtimi. E tretë Berisha dje ishte në stol. Jo, kishte vlerësime pashtë tek mediat italiane që vlerësonin
Por nuk e di pse ishte në stol, ishte një tren, një portier tjetër dje në. Po dje. Dhe un mendoj që problemi më i madh i kombëtarëve shqiptarë të futbollit do jetë porta, sepse asnjë nga portierët tonë nuk do aktivizohet deri në qershor. E meriton, megjithse nëse nga boj titular ka luajtur dhe Strakosha, kështu që do të jetë pak e vështirë dhe kjo pjesë për portën, por me gjasa. Ata të dy janë në rregull, nuk është se është ata do shkojnë të dy. Tani ata do shkojnë, besoj se Kastrati do të shkojë sepse ka qenë gjithkohon titular. Tani kombëtarin shqiptarë të futbollit e rregulluam, tani hajde të rregullojmë Kosovën. Do ta rregullojmë të Kosovën, do flasim për Edon Zhegrovën që vazhdon të shkëlqej. Dhe për Vedat Muriqin, më pëlqeu ai. Vetëm një pyetje për, nuk e di sa vërtet është. Pas reklamave, të kthehemi pas reklamave. Jo, ne vetëm pak një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.